Vazhdia i ka shtuar një tjetër trofe palmarës si të saj, duke fituar sërish kupën e Shqipërisë. Në finalën që u luajt në Yrshek të Tiranës, shkodranët e patën të lehtë të fitojnë përballë ekipit të Kino Studios. Skuadra krijuar në mënyrë perfekte nga presidenti Lazar Matia, hapi sërinë e golave me Ambra Gjergjin në minutën e 6, ndërsa më pas ishte rradha kapitenes Wendy Muja, që do dhuronte show duke realizuar dy gola spektakolar në minutën e 14 dhe të 38. Por të shkuar të qeta në dhomat e zhveshjes, mendoi Lucia Gjini, që realizoi edhe golin e 4, duke mbydhur 45 minutën e parë me fitoren 4-0. Në të dytën, trajneri Nikolin Leka kryen disa zëvendësime duke dhënë mundësinë edhe futbollisteve të tjera që të shkruajnë emrin në këtë triumf. Në minutën e 57 dhe 66 është e përhershmja Megi Doçaj, e cila shënon edhe dy gola të tjerë duke e vulosur fitoren 6-0. Të kota përpjekjet e ekipit të Kino Studios, që e ka shumë të vështirë të shikojë portën e shkodranëve, ndërsa të shënojnë, duket një misioni pamundur. Vërshëllima e fundit e arbitrit mbyll të gjithë takimin me fitoren e Vllaznisë, dhe ky është suksesi i tretë radhazi në Kupën e Shqipërisë. Ky trofej u dorëzua kapitenes Muja nga antari i komitetit ekzekutiv Vasil Bici, ndërsa gjitha u pasua me festën e shkodranëve, që duket se nuk do të ndalen deri në fund të sezonit, pasi e kanë prenotuar edhe titullin kampion. Ne vlerësojmë çdo ndeshje dhe kjo ndoshta është edhe çelësi i suksesit, sepse vlerësojmë çdo kundërshtar si ekipet e kreut dhe ekipet e fundit, dhe mendoj që vlerësimi dhe puna janë dy nga ato elementë kryesorë që na çojnë rezultati. Ne do të vazhdojmë kampionatin, jemi në vend parë me 6 pikë diferencë, por mendojmë jemi në rrugën e durë dhe me këtë paraqitje që bëjmë kampionat të rrisim cilësinë më tepër, që edhe në Evropë të barazohemi me ekipet tjera në Champions League. Kjo është trofeu i parë i imi në kampionatin e fermave me ekipin e Vllaznisë. Dhe sinqerisht jam shumë i gëzuar, domethënë se të drejtosh një ekip cilësor siç është Vllaznia në futbollin e femrave, është një kënaqësi, është përgjegjësi e madhe, por është kënaqësi shumë e madhe. Si kapitenja e re Vllaznisë, normalisht emocionet ishin shumëta. Kupën e morëm, një fillim i ri për mua. Dhe ja dedikoj e gjithë ekipit dhe familjes time. Ne po punojmë për që ti marr këtë trofe, por më shumë punojmë për ndeshjet në Evropë.